Unë e di Kristi të më thanë mu që ti dhe Mateo ndoni mu jashtë. A tutti i costi. Ja kam thënë të ju ja kam thënë sepse Kristi po të pastronte tapetin, unë isha te grimi, kaloi Greta dhe i tha mos kalu këtu se po pastroj. Dhe kjo erdhi te unë tha Kristi mos kalu këtu se po pastroj. Thash unë iq vigjilente sepse ti bën për provokime. Nuk i kam thënë kur Gretës mos rri me Kristin, si kam thënë kur. Sepse Greta ka thënë te loja ime mos u përzi. Dhe llafet e Gretës kanë qenë unë të dua jashtë. Unë i themi vigjilente ka thënë njëri, kupton? Okej. Jo, vërsulesh mua kur unë kam shprehur unë ndaj disa role shpirteshe dhe ti të bie pika, nuk të bie pika, për mua të bie pika për mirin. Unë debate me ty për të kënaqur veshët e dynjas këtu nuk bëj. Jo, Kështu që të lutem me letë qet. Deri tani jo, absolutisht. Unë për të kënaqur veshët e dynjas këtu. Unë kam shprehur nga dita që është në shtëpi. Unë loj me familjen time nuk bëj. Do Greta me bë debate, me u kënaq dynjaja. Me mua ke zero Greta, vazhdo bëj me të tjerë.